sikundër e kam përmendur dhe në hyrje, sot do të kemi një intervistë tetë të veçantë, nën e bi, sepse me kalimin e viteve fillojmë të gjithë dhe mbledhim copë për psa, kujtime, shtrime kujtimesh nga jeta e nënës tonë. Shpesher ne me shumë kënaqësi si nëna dalim në plan të dytë, sepse në plan të parë janë fëmijët, por shpesher kur përballem me pyetje të vështira të tyre ose pyetje interesante ose pyetje që duan të gërmojnë në jetën tonë, ndihemi pak në siklet. Sot, për herë të parë, ato, nën e bi, realizojnë intervistën më të veçantë të jetës së tyre. Është Djola Dosti me Blezën, me vajzën e saj të madhe. Mirë se erdhët, kënaqësi që kam në studio të dyja, veni për shumë të bukura. Faleminderit gjithashtu. Dhe e veçanta e kësaj interviste është ndryshe nga që jemi mësuar ta shohim Djolën, tek sa intervistojmë ne, prezantueset e emisioneve. Sot, stafetën do ta marri Bleza. Ajo do ta pyesi mamin e vet për gjithë çfarë lloje gjëra që kanë ardhur në mendje gjatë gjithë këtyre viteve kur ajo është pak më e rritur, për të kuptuar dhe për të mësuar më shumë nga jeta e Djolës para se të bëheshe nën dhe pse jo gjatë periudhës që është nën e tre vajzave, Djola. Djola, je gati? Po, më duket vetja si duket pak e çuditshme intervista se nuk Djola nuk ka dieni për asgjë. Nuk kam një temë që të di ku të fokusohem. Thjesht kemi ftuar të dyja, por ne me Blezën i kemi bërë këto frapa skenat. Zakonisht kur gazetarët më japin një temë, un hulumtoj pak për ato informacionet më të fundit, studimet më të fundit. Kurse tani jam totalisht, më keni vënë me shpatulla pas murit, po pres. Dhe ne jam shumë e sigurt që ta shijojmë një intervistë plot emocione, të cilën ta bëj tani Bleza. Bleza, je gati? Gati. Gati, plotësisht gati. Ndjekim tani intervistën Bleza me Djolën. Okej. Cili është një nga kujtimet e tua të para, që kur e bërë nën? Që kur jam bërë nën, është momenti kur ti ke lindur, ai është momenti më i bukur, por edhe më frikësues në të njëjtën kohë, sepse për shkak të anatomisë dhe fiziologjisë time, Blezës i ka dalë koka pak më e gjatë dhe unë kisha frikë nëse nëse Bleza do stabilizoj me këtë fenomen apo jo. Por që ishte një gjë normale pastaj. Duket normale. Cili është problemi më i madh që ke kaluar ndonjëherë? Problemi më i madh padyshim është divorci. Çfarë madhëni kishe me prindrit? Me prindrit. Prindrit e mi kanë qenë gjithkohon duke punuar. Edhe unë kam qenë duke kujdesu për vllajin. Kështu që një marrëdhënie shumë të mirë, por ata në një farë forme, si të gjithë prindrit tanë që kanë punuar dhe kanë sakrifikuar shumë, unë më shumë kam denju në shpi ose duke u marrë me aktivitetet e mija, se sa që kam shijuar ato marrëdhëniet me prindrit. Babi ka qenë emigrant, kështu që nuk e kam shijuar sa që duhet. Çfarë ke dashur gjithmonë të bësh, por që se ke bërë kurrë? Ke menduar që se bën dot kurrë? Që nuk e bëj dot kurrë, apo që nuk e kam arritur? Nuk e ke arritur. Që nuk e kam arritur. Shiko, një nga ëndrat e mia ka qenë që unë të bëhem police. Vërtet? Po, kjo është arsyeja pse unë vdes për uniformat. Edhe madi kam uniforma këshu në shpi me ato gjaketa. Bleza e di shumë mirë që vinë pak si Bleza, një mami policë të adoja apo nutricioniste si që është? Si me ndonë ti? Jam policë në shpi. E bëm pak në shumë rol. Dy në një. Ka diçka që prindrit e tu e bënin kur isha e vogël dhe je betuar që nuk doja bëje kur për fëmijëve tu? Po, mami ka qenë pak sa më e ashpër tek unë. Kështu që unë përpiqem, edhe nuk kemi folur shumë për çunat, për cikli menstrual, për shumë një që shumë normale, po, kështu që kam bajtur le të themi pak sa distancë, kurse unë bëj krejtësisht të kundërtën, kam thënë që jo, me vajza do jemë shumë e lidhur. Është e vërtet, është shumë e lidhur me ju të treja? Ok, me ka për këtë gjë. Fol që të duash të kishen mami, fol që të duash nuk e ka problem. Ok. Ke pasur të dashur para babit? Po. Dhe si ishte? Po, kam pasur. Ishte i bukur? Ishte vërtet shumë i mirë, shumë i lezetshëm. Kam pasur një të dashur kur kam qenë në gjimnaz. Dhe ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për të ditur se si nuk do të jetë burri im i ardhshëm. Shumë e mirë. Kur ishe re, çfarë pune mendoje se do bëje? Gjithmonë e kam ditur që do ju shërbej njerëzve, gjithmonë e kam ditur që do ju ndihmoj në pjesën e shëndetit, po apo si doktoresh, apo si diçka tjetër që atyre nuk e dija si e kishte emrin, se s'kishte nutricion atyre, këtë nuk e kisha shumë qartë. Okej. Me kalimin e viteve, si ka ndryshuar këndvështrimi ynë në të qenit grua?
Më duket që tani e kam kuptuar se çfarë do thotë të jesh grua. Edhe të jesh grua do thotë që të kesh edhe shumë elemente maskullore brenda në mënyrë të padukshme. Por po e shijoj këtë pjesë, absolutisht. Kjo pyetje është fikse për momentet e hapura, ti që jete mua. Kur e humbe virgjërinë dhe me kë? Bleza. Bleza po çaj ato. Duhet t'i dim. Sigurisht që me babin tënd, edhe kam qenë fikse 20 vjeç. Bleza e dinte në një farë formë këtë se më ka pyetur një herë, por që ja, e shkruam ta kishte parasysh. Po, po. Okay. Cili ka qenë udhëtimi më i bukur? Udhëtimi më i bukur që kam bër, ka qenë udhëtimi në Rusi. Atë e theksoj. Ka qenë një udhëtim që e kam shijuar edhe pse ishte minus 18 gradë. Kishe një model, një person model, një idol kur ke qenë re? Po, kam pasur gjyshin tim që nuk jeton më. A i ka qenë personi që unë e kam dashur jashtëzakonisht shumë, e kam çmuar shumë, edhe gjyshi lalaj si kështu e njifrim të gjithë, deri sa flinte ishte me kolare, edhe shumë pedant, edhe gjithmonë e kam marrë si një shembull për të ndjekur. Dhe unë jam një kopje e ti në fakt në versionin femëror. Nga syt, nga hunda, nga karakteri, nga flokët, nga qëndrimi, nga gjithçka. Ai ka qenë idhulli im. Këtë dua ta di patjetër. Ke abortuar ndonjëherë? Po, ka ndodhur përpara se të vi gjurma në jetë. Edhe ishin disa arsye që ne morëm vendimin. Kjo ishte, po pastaj, po, patjetër që jam penduar. Megjithatë, kur erdhi gjurma, unë e kam shijuar ai shumë që erdhi një fëmijë pas abortimit, ndryshe ndoshta do të ishte më e vështirë gjendja emocionale. Edhe mbasi kjo ishte edhe arsyeja që un kam dashur ta shoqëroj edhe me atë pjesën e kërcimit 10 minuta para lindjes, sepse ishin shumë ai kërcimi i famshëm që ti ke bërë, që u bë viral, u bë shumë virale, po. Po. Po bo. Kemi pyetje të tilla të tjera. Po këtë. Kur të kam lënduar më shumë duke u rritur un? Kur më ke? Kur të kam lënduar më shumë ti duke u rritur un? Ti nuk më ke lënduar asnjëherë. Ti thjesht më ke bërë jetën më të bukur. Edhe unë, jo që më kanë lënduar asnjëherë, asnjëra nga vajzat, po edhe në ato momente kur kam menduar që do dorëzohem, edhe që nuk doja dal, kam menduar blezën, enjën edhe gjurmën, edhe gjithçka ka qenë një... E ke parasysh kur të vjen kështu një forcë e brendshme që madje dje bëm një udhtim të vogël me blezën dhe i thash, nuk e di se çfarë do bëja nëse ju të treja nuk do ishit pranë meje. Kështu që bleza nuk më ka lënduar kur asnjëherë. Kur të kam acaruar më shumë ti? Që të kam bërë nervoz për diçka për shemb. Bleza me ushqimet më bën nervoz. Një edhe ndonjëherë me disa përzgjedhje. Bleza. Unë e di që Bleza kujdeset shumë. Kujdeset, po, por duke qenë se në një farë forme Bleza jeton midis dy shtetesh dhe shpesh herë kush nga një herë. Kur shkon në Kosovë, po bën këtu ndonjë abuzim që unë jam i çike fiksuar e pranoj, është problem i profesionit, po, për shkak të natyrshëm. Që edhe Bleza duhet ta kuptoj. Po, po, po. A ka ndonjë gjë që duhet të di në lidhje me historinë mjekësore të familjes sonë që mund të ndikojë në shëndetin tim ose jetën time? Ne i kemi gjenet shumë të forta, sidomos nga ana ime, në fakt. Edhe, jo, nuk besoj, ja. Si ishte dita kur linda unë? O, dita kur linde ti, unë, në fakt, të treja shtatë zanit, i kam të treja lindjet, momentet e lindjes i kam shijuar shumë, me enjën, me të dytën kam vajtur pak më shumë, po me ty, Bleza, ka qenë në gjithë qef kam shkuar me atë valizhen gati, flokë të krehura, shapkat kombinuara me kordelin, dojtë gjithë qera për në fustanin. Dhe, po, e kam shijuar, realisht e kam shijuar, edhe pse ishte një lindje normale, me gjitha ato dhimbjet, por që e shijova. Si ishte viti i parë i mëmësis? Viti i parë i mëmësis, sigurisht që sa i bukur ka qenë dhe i vështirë, sepse unë kam përjetuar atë çarjen e gjinjve, dhe Bleza ishte një moment, më duhet ta them këtë, ato që kam përjetuar e din shumë mirë, edhe kisha gjakderdhje nga gjiri, po njëkohësisht nuk ja ndaloja gjithdhënien Blezës, dhe që ishte një dhimbje e tmeshme, më duke si kur dilte fëmija nga gjoksi.
Dhe ajo ka qenë vështirësia më e madhe gjatë mësimit. Si ishte jeta jote në moshën time? Jeta ime 14 vjeç ka qenë kështu siç je ti, domethënë si çun haram. Që në pamje të parë duket si koket, si Barbie, por në anën tjetër, domethënë kishte një grind kështu brenda vetes për ti, jo në kuptimin e keq të fjalës, por shumë luftarake, shumë pozitive në të njëjtën kohë, shumë aktive. Doja t'i bëja të gjitha, të isha edhe senatore klasës, të isha nxënësja më e mirë, të isha ajo shëmbullorja. Të gjitha elementet që i ka Bleza, por Bleza është një version shumë herë më i mirë se sa i imi, padyshim. Dhe kjo për këtë e bën krenare shumë ana aftë Bleza. A ke lënë shumë parafër kur ke qenë moshën time? Sepse Bleza e di që unë çunat e klasës që më ngacmonin, domethënë ka qenë një djalë që kishte bishtin si Roberto Baggio këtu, mbaj mend që kur më ka ngacmuar ja kam shkulur bishtin. Po gjithë që rafë vetëm njëri t'ia morë zemrën, me sa the në gjimnaz. Po. Periudhë, po, zëmi ma se unë nuk e rifja dot. Cilët ishin vështirësit apo pasiguritet tuaja më të mëdha në shkollën e mesme? S'kam pas pasiguri, kam qenë shumë e vendosur, gjithmonë, e kam ditur shumë qartë, unë gjatë gjithë jetës time, kam përshtypjen që pa dalë këto pa mësuar këto ligjin e tërhegjës, e këto trajnime që neve bëjmë në ditët e sotme, gjithmonë e kam ditur se çfarë do bëhem, edhe nuk baj më ndonjë gjë specifike. Okej, okay. A ke qenë ndonjëherë ngasmuar apo e sulmuar seksualisht? Po, ka qenë një maniak që më ka ndjekur kur kam qenë e vogël, në ande nga një herë. Si çuditë të bleza. Një ndër, le të them. Një ndër. Një ndër. Po, madje mbaj mend kam qenë ndoshta 13 ose 14 vjeç, dhe atëherë dolën edhe u bë mediatik në lajme si maniaku i Brylit, jo më fali rrugës Bardhyl, edhe mbaj mend që më ka ndjekur deri në katin e 5 ku un kam shtëpinë, më ka ndihmuar Zoti në moment. E ke parasysh se e futa më njëherë Chelsea-n e hapa ndërkohë që ai më ndiqte me vrap dhe e ka mbyllur derën dhe kur e kam parë në syrin magjik ishte fiks ai tipi që ndirnin lajmet në atë kohë. Pas ke shpëtuar. Kam shpëtuar, po. Edhe kësaj duhet të di përgjigjen kështu të saktë. A ke probleme shëndetësore për të cilat nuk më ke folur kurrë? Jo. Sigurt. Jo, shumë sigurt. Si është dita jote ideale? Dita ime ideale që unë ndroj çdo ditë është të zgjohem në mëngjes me tri dashurit e mia, me vajzat e mia, edhe të më bëj Bleza mëngjesin në fakt. Unë kam qenë kur më gatuaj. Po, sot bëri gati një kështu me pastë avokado, me bukë të thekur. Unë nuk kam ngra se jam me atë agjërimin 12:6. Kjo është, do ishte dita ime ideale, por pse jo, nuk mund të talë pa e thënë këtë që do doja shumë që të kishim edhe një person që të kujdesej, unë kujdesem për vajzat, por një person që mund të kujdesej për të katër tane. Edhe mungon tek ju. Po mungon se shikoj edhe kur eci rrugës, që shikoj këto familje dorë për dore me fëmijët, babai në një anë, nëna në anën tjetër. Sigurisht që është një figurë munguar, edhe nuk mund të them që nuk mungon. Por është edhe një frikë shumë e madhe, Niki, sepse kur je një nën vajzash dhe vajzash shumë të bukra, është shumë e vështirë zgjedhësh një person, aq më tepër një mashkull që të vendosësh në shtëpinë tënde dhe në një farë forme unë jam pajtuar, le themi, me këtë fakt që okay, unë do jem vetëm me tre vajzat e mia. Por, nëse do të më pyesësh se cila do ishte gjëja ideale, patjetër që unë do doja shumë që të ishte edhe dikush që të kujdesej për mua, ashtu siç kujdesem unë për vajzat. Ndërkohë gjatë komunikimeve që kemi me Blizën, se Bliza është goca e rritur dhe më e madhja e vajzave të tjera dhe shpesh flisni ju të dyja për këto situata që keni në familje. Si e ke shpjeguar? Çfarë bisedash ke bërë me Blizën që dhe ajo ta kuptoi dhe Bliza vetë ka kuptuar gjendjen shpirtërore, emocionale, ndonjë divorci, pas divorcit, po. Po, si me Blezën, vajzat divorcin. Me Blezën, shikoj, Bleza ka qenë ndoshta personi që e ka shprehur më pak atë se çfarë ka ndjerë brenda. Pra nëse Enja ka qenë e ka shprehur me kokfortësi, Gjurma e ka shprehur në fakt momentin pas divorcit më duk sikur nuk i fliste të gjitha fjalët që un doja që ajo të fliste dhe psoi një lloj ngurcimi dhe mbyllje je nga brenda. Bleza mund të jetë dhe jam e bindur që ka qenë më e prekura nga të dyja vajzat, por ka qenë personi që e ka mbajtur veten më shumë. Dhe për një gjë e çmoi realisht,
sepse edhe në momentet që ne flasim që i ati vetë sigurisht ka konsoliduar një lidhje tjetër me një zonjë atje dhe unë i uroj lumturi pa dyshim, Bleza ka qenë personi që nuk i ka ditur gjërat përpara me dhe nuk mi ka thënë mua vetëm e vetëm për të ruajtur qetësin tënde. Edhe shëndetin tim mendor edhe gjithçka, sepse kjo e di se sa e ndjeshme jam unë. Mm-hmm. Dhe për çdo gjë që un kam vore, ka bërë mami nuk është asnjë gjë kjo, se hami mami mos i vri mendjen për këtë. Dhe ndërkohë mbase kjo e ka ndrydhur veten shumë, e ka mbyllur veten shumë, por që për këtë e çmoi shumë sepse është zgjuarsi mbi gjitha edhe tregon që mua më don shumë. Është tamam të një ajo inteligjenca emocionale që jo të gjithë kanë dhe këtë e ka Bleza. Bravo Bleza që ke këtë marrëdhënie me mamin, por gjithashtu edhe me motrat, për të cilat ti kujdeses shumë apo jo. Flet shpesh për këtë situatën e familjes me to edhe apo nuk do që ta prekësh fare këtë temë me to. Ti e përmend fare. Ti e kupton ti këtë situatë, domethënë si e ke përjetuar vet, pa qenë djola këtu tek ne. Sepse nuk më ka ndodhur ndonjëherë të kthyes vetë drejt për së drejti një fëmijë që ka përjetuar divorcin e prindërve të vet. Do ta përshkruaj me një fjalë rënd. Thjesht, siç e tha mami vetë, unë s'është e kam shprehur. Në më thënë, sidomos e mami një herë, që zëhet ta shqetësoj mami se e dija që është e vështirë dhe për të. Më thënë, e kisha më letë mbyllesha vetë dhe mos shprehesha që mos shqetësoja tjerat, sesa të shprehesha dhe të bëje mamin akoma më keq. Ti e di që kjo jo gjithmonë është fort e mirë dhe për shëndetin tënd emocional, apo jo? Po, por thjesht mendoja nga njëra anë që mos, kur e dije që ka një stres më vete, do më thëmë mami dhe babi që përshkojnë gjatë kësaj gjatë divorcet, atëherë e thash me vete më mirë të mbaj brenda, se sa ti shqetësoj akoma më shumë. Mm-hmm. Po me babin, ke folur? Po ke mësuar lidhjen e ti të rejo si martesën, ke biseduar me të, e ke pyetur si e ndjerë ti? Sështë e kam pyetur shumë, po thjesht, do më thëmë thjesht e kam marrë vesh dhe okej. Okay. Kaq, nuk është se ishte ndonjë gjë madhe. Ti ke marrëdhënie të shumë të mira, dhe vajzat kanë marrëdhënie shumë të mira me babain, apo jo, shkojnë të takohen dhe... Unë jam shumë e lumtur që ai është vërtet një baba, themi shëmbullor në pjesën e dashurisë, nuk po flas për pjesën e veprimeve, po për pjesën e dashurisë ai realisht i do shumë vajzat dhe unë e çmoj për këtë gjë. Dhe jam e lumtur, sepse ça nuk na dëgjojnë veshët, kështu që e di që kjo gjë nuk ju mungon. Mm-hmm. Edhe ndonjëherë ne niki marrim disa vendime shumë të vështira në jetën tonë, vetëm në emër të lumturisë së fëmijëve. Është vërtet ka divorce të shëndetshme kur një lidhje nuk funksionon, lidhja më e mirë është. Padyshim, kështu që në të dy anët, qoftë nga ana e babit, qoftë nga ana ime, vajzat kanë një dashuri të pakushtëzuar, por pa dyshim që çdo moment që kalon ka elemente vështirësie. Për shembull, unë përpara se të fle, kur flas me vajzën e vogël, nuk ka gjë më të vështirë kur të thot vajza 4 vjeçare se ajo flet pak edhe në atë gjuhën nga si shqiptare Kosovës, mam, po du me artë të shtëpia jote. Dhe ti për momentin mos kesh mundësi që ta tërheqësh. Pra kur vajzat janë aty, kur vajzat janë me të jatin. Po, mm-hmm. Kështu që se ne kemi bërë disa le të themi disa kërcime gjatë këtij viti, vajzat ishin tek unë vitin e kaluar, pastaj në dhjetor unë i dërgova përsëri tek i jati vet. Kurse tani kam tërhequr Blezën këtu dhe shpresoj që deri në fund të këtij viti ndoshta ose mbas edhe vitin tjetër do marr edhe dy vajzat e tjera. Por kam mendoj gjithmonë që të gjitha këto vështirësi, kur i kalon me zgjuarsi, kur i kalon me një qëndrim pozitiv, edhe shpeshherë them, më kujtohet një shprehje që në çdo vështirësi prit dhuratën. Edhe unë po pres dhuratën më të madhe që do m'sjellë Zoti ose universi. Por çdo vështirësi ka një gjë të bukur. Një vajzë e fortë me plot ambicie dhe të dyja keni një inteligjencë emocionale për t'u veçuar, ëh. Faleminderit. Dhe vajzat e tjera, por që vërtet e keni një lidhje shumë të fortë si nën e bi dhe tashmë të konsoliduar përtej kësaj marrëdhënie që okay, nuk ka përtej kësaj marrëdhënie, por Bleza realisht Bleza për ty mami ka folur gjithmonë e kam si shoqe dhe mund të flas vazhdimisht hapur. Unë në fakt po prisja një pyetje me specë, më tha një pyetje me specë di që do ta bëj shumë, por shqyrë që nuk e bëri. Specat të mbushur. Me specat të mbushur. Po mund t'ja bëj. Tani do fillojmë pyetjet sa mirë më njeh ti mua. Pra, nuk mbaroj, jo. Sa mirë e njeh Djola Blezën e saj. Okej, okay, fillim me këto, me brands. Domethënë brandi im i preferuar për rroba. Domethënë ose dyqani im i preferuar kur blej rroba.
Ti këto sportet, Nike, këto, vishesh me ato shalvarë ose këto vaja. Se bleza se bëj reklam. Po kam ndërmend nëse të njeh le ta blerë një sot dhurat për që i realizove këtë intervistë. Na shkoi intervista edhe me pagesë ekstra. Po lloj kputve që un kam qef më shumë? Atletet. Okej. Këngëtarët e mi të preferuar, këngëtarët, jo këngëtarët. Ka një, se që është një me flok, kështu një The Weeknd, fundjava. Fundjava, e The Weeknd, po normal. Po, shqiptar? Shqiptar? Katër janë më shumë që i dëgjoj. Është ky Lidri Vula, me ky grupi Kejosa, të këta qaja. Po, edhe? Anë Made in Kosovo, e ka një. Të gjitha nga Kosova. MC Krishën, me Luri Kalsoni, ku mile? Po, këta grupi këtyre. Oke. Sa vjeç që kam qenë ku kam shkuar për herë parë në për koncerte ose parti? Në koncert për tani që shkove në atë, kështu si night club, që ishte ajo, ishte për jo, kështë... festën e kungullit, që ajo. O shaluini, e para, them, e para. Sa veç kam qenë? Ja, nuk di. Nuk di, nuk di. O, zoti im, më ndimo. Nuk e një kështë të test për mamin, në për ditë lindje. Jo, se mund të kesh qenë kur ke qenë me babin dhe unë s'di gjë. Jo, jo. Po 13 kam qenë kur ishën atje te... Pra lenje ke dhëmë 13, se arsua e përinë do të ka qenë... Me shoqen time të ngusht, me shoqen time të ngusht. Pra, po e kam shoqëruar unë, kështu që... Pra, pra, kështu që shoqëruar unë, kështu që mami e kujdes unë. Pra, ku merë pjesë dhe Diola nuk e quan që ke filluar të dalësh vetë. Favorite band e muzikës, band, grup muzikor. Ta thash dje dhe të pyta. Ta kam një brand kështu favorit, se që më tha një emër, të do ndë një bluz që ti bëja me atë brandin, edhe nuk se mbaj mënë. Chase Atlantic. Edhe prapë të ma thua shumë e mbaj mënë. Loj makinës që kam qef unë? Bleza Mercedes. Edhe? Edhe Audi. Audi, bravo. Audi, pa. Ushimi mi preferua. Të cilin do të ablerë mami kur në qëfar moshe? 18, kur të më dhjetë? Joniki, do të ablej vetë. Do të ablej vetë. Do punoj, edhe mami vetë e ka blerë. Po, edhe mami vetë e ka blerë, kështu që të ablej vetë. Okej, ushimi mi preferuar nga to të shëndetshmit njëherë. To, me avokado që bënd ti. Po, nga to jo të shëndetshmit? Suflaqe. Të njef mirë. Mama mia. Dhe pyetja e fundit, që po se dite këtë do ullisht dhe e ke 4. Emri Arushi tim. O me thënë, kam atë Arushin që kam që 14 vite. Si e ka emrin? Ka 4 shkronja. Unë di vetëm emrin. A, që ka duruar? Kusht ka sjellë për... Tashi, një njëri... Jo, tashi e ndrova, tashi vonë e ndrova se... Fatë keqësish më vdiq. E futën në momentin e vdekjes? Mami më tha futën levatrice dhe... Kur doli... Doli... Gjys, ma koka krejtë. E ndrova, por emrin nuk e ndroj. Si e ka emrin? Ta një e ka marrë dhe me dhe në 4 fishin e ati që kisha. Ka në një arsye që ke vendosur të emër, ndo një... Jo, thjesht e dua, thjesht e dua shumë. Unë di vetëm emrin e Arushit tim gjithmonë, ka qënë poku, po emrin e Arushit tanë... Po 4 shkronja ka unë e them ditë për ditë. Ka turp. Nuk e mi. Mi talëm të mendohet dhe... 4. Me këtë të fundit një herë... Po mi mami të gjithë të gjitha pyetjeve më të vështira që i ke bërë në intervjishu, që për emrin Arushit, po e falim. Edhe atë të bandës... Edhe të bandës, po. E ka kaluar testin më së mirë, jo vetëm të ndim, por edhe toni shpesher që eftojmë në emision. Shiko, ju falenderoj shumë që erdhët. Ishte një nga intervistat më të veçanta që mund t'i bënim Diolës, shpesh e ftojmë për tema të ndryshme që lidhen me nutricionin, por ti ke dëshirë të jesh nutricioniste si mami apo si babi mjeke? Asnjëre, arkitekte. Arkitekte, të uroj shumë suksese. Mi puth vajzat e tjera, faleminderit shumë. Enja dhe Gjurmën, edhe të mirëpresim Diola gjithmonë në studion tonë. Lutem jo me këto pyetje se nuk vim atë. E kishte emrin Puçi. Shkëputemi për publicitet, rikthehemi sërish në Rrezet Dielli.